Partitë politike shqiptare akuzojnë kreun e VMRO DPMNE-s Rista Mickoskin se po bën politik ditore me çështjen e regjistrimit të diasporës. Deputeti koalicionit Alianca për Shqiptarët Alternativa, Elmi Azieri, thotë se ligji është I qartë ku thekson se edhe diaspora regjistrohet. Fatkeqësisht, po dalin në sipërfaqe të gjitha dilemat tona, se edhe deklaratat pas atij takimi, edhe të Mickoskit, edhe të Zaevit, janë në funksion të intervenimeve të mundshme edhe në metodologji, po edhe në ligjë. Fatkeqësia është se pjesë e kësaj tendence po bëhet edhe aliamenti me Bashkimin Demokratik për Integrim. Për ne si koalicion opozitar, është I papranueshëm çdo intervenim, qoftë në metodologji, qoftë në ligjë. Deputeti BDI-s Arber Ademi I thotë se në metodologjin dhe ligjin për regjistrim as pak nuk përmendet fjala evidentim. Pra, ligji është I qartë, metodologjia është e qartë. Thotë numri për gjithë shumë të regjistruarve, përfshin numrin e të regjistruarve rezident dhe numrin e të regjistruarve jo rezident. Kjo është totali, numri për gjithë shumë të regjistruarve. Kjo është dispozit eksplicite, është dispozit shprehimore në metodologji. Kështu që nuk ka kur farë loj dilema. Kreu I VMRO DPMNE-s, Rista Mickoskin, edhe dje për sëriti shëndrimin se diaspora evidentohet. A I tha se nuk do të pranoj që shtetasit e Macedonisë së Veriut, që jetojnë më shumë se një vit jashtë, të jenë të barabartë me qytetarët rezident në vënd. Edhe kreu I entit për statistik, Apostol Simovski, hodhi poshtë pohimet e Mickoskit për diasporën, duke e quajtur si veprimi VMRO-s për pikë politike. Metodologjia për regjistrimin e popullsisë thotë se regjistrimi do të ndahet në tre kategori, dhe atë për shtetasit rezident, shtetasit jo rezident dhe popullsia e plotë regjistruar, e cila do të jetë kategoria që do të I përfshi në një vend të gjithë qytetarët e regjistruar, pa dallim nëse janë rezident ose diaspor.